Po dje pas anulimit të plotësim ndryshimit të rregullorës, të cilën e kemi bër vitin e kaluar, tani më rregulloria e vitit 2010, e cila është rregullora aktuale, do të shkojë në dëgjim publik, dje vetëm e dërguam dhe më pas do të ftohen qytetarët, shoqata farmacistëve, shoqata pacientëve dhe qytetarë të shumë ku do të japin komentet e tyre dhe vritjet e tyre që më pasaj të na vjen në rregullore, e cila ka më qenë shumë më efektive, më funksionale, ku do të dohen të kënaqur të gjitha palët. Fatkeqësisht, me një rregullore të 2010-s, ne jemi përballur me mos kujdestari të banatorëve, ditë që Prishtinasit ka nevojë edhe emergjente, edhe pasorës 1 e 2, kom pas rast edhe personal, kur kom pas vajzën smuç, nuk kom gjetë të banatore hapën në ora 4 të mëngjesit. Natyrisht, ne e dim që ka pas banatore, cilat kanë funksionuar 12-1, ndoshta dhe në ora 2, po tër natën nuk ka pasur. E do të gjithshysh kjo rregullore të rregulloj që banatorët, sidomos afër perimetrit të ÇKK-s dhe qendrave mjekësive familjare, të kujdesarojnë të natën edhe gjatë festave. Por duhet të ketë dhe monitorim më të mirë, sepse jo kështu që ndodhe. Një banatore punonte, një rase mbante kujdestarin dhe qytetarët vërdalëshin në përlagje. Duhet të ketë edhe informim më të mirë. Ka munguar edhe kjo. Ka qenë pak një qalem të ne edhe të informimi për këtë çështje dhe natyrisht pasaj edhe direktorit për katëse të bëjnë monitorime të tyre. Mendoj që ajo regulore duhet sa më shpejt të na vjen prapë, të plëcohet, ndryshohet, që të ndohen të knaqë. A do e votoni rregullorën e re, nëse është një ndryshime efektive të dukshme në të ra? Absolutisht, po, ne me veprimin e djeshëm, realisht i kemi hapur rrugë dëgjimit publik së pare, ku më në fund duhet të krijojmë një praktikë dhe ta përdorim se cili këtë hapsirën tonë që të ftojmë qytetarët, të ftojmë gjithë aktarët relevant që janë qytetarët, janë shoqata e farmacistëve dhe gjithë të tjerët të interesuar të marrin pjesë, të dhënë kontributin e tyre dhe po, mendoj që ditë e djeshme ka qenë një ditë e mirë dhe një lajmë i mirë për qytetarët, më lejoni që të them edhe përvoja personale se përketësoj, ashtu si që ceku edhe jeta, mu më është deshur personalisht shpesher shkojmë fushkosov me Blibarna, kam miq dhe kam një shumë qytetarë që janë detyru edhe në Graçanis me shku me Blibarna, dhe ne kemi konsideru që kjo është një absurditet, dhe po, dje kemi dhe mundësi dëgjimit publik, një regulore të rishë shumë funksionale, shumë praktike dhe shumë e që është në përgjeshmëri me kërkesat e qytetarëve. Pra, drejnë orarën e ri, banatorët do të punojnë si dojnë vetë? Jo, si dojnë vetë, është regulorja, është neni 15 regulorës, ku thotë që banatorët e cilat janë ashtu si që cekua dhe jetat, e cilat gjendën pranë qendrës klinike universitare, qendra mjekësive familjare, do të kujdestarojnë 24 orë. Dhe që ka kemi bërë ne, është që orarin e kufizuar për barnaturët e tjera, e kemi këtyrë ashtu si shka qenë, pra nga ora 7 dhe në orën 22. Dhe qytetarët e kanë këtë kuptuar dhe mirë që së qaruat. Po, pa tjetër kjo, por realisht kjo ka qenë pengesa, dhe më thonë, ne nuk kemi pasur probleme kujdestarin, ne kemi pasur probleme kufizimit. Me orarin e kufizimit ditëve të punës.